Përshëndetje nga unë, Endrit Mërtir, këta e përgjithë e mija për After Party me Luanën. I pari qytetit. Të dyja bashkë. Dramatik. Të dyja bashkë. Prap të dyja bashkë. Single. Sukses. Të dyja bashkë. Si dihet. Shqipëri besoj. Të dyja. Të dyja. Shëndet. Si dihet, ndoshta që nesër. Baba. Se mbaj më. Aurila Hoxha. Au, së është një këshu që janë shumë. Kale të fytja tjetë. S'kemi aparat, s'kemi gjera, kështu që e... Ja, më vetëm bëm kështu. T'i uroj gjithve shëndet, pasi ajo që ka përna duhet të mësë shumë të këtë vit, dhe gjëgjëri dhe të mirë. Dhe falim derit gjithve. Në ndishtë në kanalin YouTube të Luanës.